Ky është personi që dyshohet se i vuri flakën komisariatit në Kamëz. Zjarri përfshiu mbrëmjen e djeshme dhomat e qelisë së komisariatit nr. 5 të qytetit të Kamëzës, ku si pasojë një person gjeti vdekjen dhe dy të tjerë mbetën të plagosur. Viktima raportohet se është Arben Mici, 26 vjeç, banues në Cerkës, i cili ka ndëruar jetë në spital. Ai ishte arrestuar gjatë ditës së djeshme pasi kishte ushtruar dhunë ndaj nënës së tij. I asfiksuar nga tymi ka mbetur Hajredin Boja me detyrë efektiv policie në komisariatin e Kamëzës. Ndërkohë Dilaveri Drizi, 62 vjeç, ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Ai dyshohet se është autori të gjithë kësaj ngjarje të rëndë. Dyshohet se Dilaveri Drizi i ka vënë flakën qelisë, ku flakët më pas janë përhapur me shpejtësi në dhomat e paraburgimit në Kamëz. I Drizi ishte arrestuar pak ditë më parë, ai kishte hedhur bashkëjetuesen e tij nga balkoni i katit të tretë.